premtonte për vizat kanadese, kapet mashtruesja e cila bënte kërtin. Policia e Tiranës ka arrestuar 9 persona, të cilët akuzohen për vepra të ndryshme penale, ku 3 prej tyre ishin të shpallur në kërkim kombëtar. Mes të arrestuarve është dhe 57-vjeçaria Luli Makashi, e cila është dënuar nga gjykata e Tiranës me 6 vite burg për veprën penale mashtrimi, pasi mashtronte me viza kanadeze. Luli Makashi, 57 vjeç, e shpallur në kërkim për mashtrim, është ndaluar nga specialist për hetimin e krimit ekonomik dhe financiar. Policia njofton se ajo ishte dënuar me 6 vite burg nga gjykata e rrethit gjyqësor Tiranë. E njëjti vendim është lënë në fuqi nga gjykata e apelit Tiranë. Nga specialist për hetimin e krimit ekonomik dhe financiar u bë ekzekutimi i urdhrit të ndalimit për shtetasen Ndulli Makashi, 57 vjeçë, sepse gjykata e rrethit gjyqësor Tiranë e ka dënuar me 6 vite burg për veprën penale mashtrimi, vendim të cilin e ka lënë në fuqi dhe gjykata e apelit Tiranë. Njofton policia.